çfarë kam bërë kësaj jave? Seks. Jo shumë. numrin e duhur të seks. Të fillojmë pa humbur kohë. Faktikisht, sot është një çik më ndryshe, unë kam zgjedhur kësaj radhe që t'i përgjigjem pyetjeve që m'janë bërë gjatë javës. Atëherë, jam në të 20-at e vonshme. Pse arrijo në orgazm vetëm? Pra, jam në të 20-at e vonshme. Pse arrij në orgazm vetëm, por asnjëherë nuk kaloj në orgazm gjatë seksit? Kjo ishte pyetja e një vajze që është diku nga 27, 28, 29 vjeç. Shiko, kjo është e ndjenja që unë e verest me qënë se mazuri syri këtë komentin që të lëkshu ajo karikimi erotik, kështu që ti duhet rrërisht ta fantazosh të gjë në mendjen tënde, do flasë edhe për këtë, kështu që mos ti më rak. Pra, pyetja e kësaj vajzës. E kuptoj shumë mirë këtë vajzën. ka pas raste kam qenë dhe vetë në atë pikë, pra që nuk kam arritur, domethënë, orgazm vetëm nga penetrimi, vetëm nga seksi, por e kam arritur me veten time ose me lodra. Dhe vajza faktikisht sugjeron që sidomos me lodra arri shumë orgazm shumë shpejt. Tani ideja është këtu, domethënë që lodrat janë të dizenjuara për atë gjë, pra janë të apostafat të krijuara për të dhënë ato lloj stimulimesh që të çojnë në atë pikë. Kështu që është më se normale, domethënë, që të arrish orgazmën duke përdorur lodrat, ndërkohë që edhe me stimulimet e tua, pra e mëson trupin në një farë stimulimi apo i jep disa reagime duke provuar her pas here, duke eksperimentuar, që mëson që trupi të arri atë orgazmën. Kështu që e di se është puna është thjesht në fund të fundit shkon ke komunikimi. Unë do të sugjeroja që merre lodrën ose lodrat, merre edhe partnerin me cilin fle, shkon në dhomë dhe ose kudo që t'jesh, makinë, divan, koltuk, kudo që të pëlqej dhe tregoja. Në fund të fundit pra thash edhe njëherë, është në bazë të komunikimit kjo gjë, pra. Tregoja se çfarë lloj stimulimi do, mësoje, vërja dorën atje. Tregoja një herë dhe pastaj mësoje që ta bëj të njëjtën gjë, pra komunikimi është gjithçka për këtë gjë. Si nga stimulimi i anës me dorën tënde, si dhe me lodrën. Kështu që më fal, këtë do thoja për këtë gjë. Me lodrë kuptoj në një arsh makine. Nuk e lexova mirë këtë gjë. Po faktikisht, një nga lodrat që ka bërë shumë buj, lodrat e seksit si vjet, jo. Në 2017, se harova që jemi 2018, ka qenë një rostak nga ta që vijen ke vaska. Kështu që dhe vibron të koka dhe trupi rostakut, nga ta rostak të vejgjën. Kështu që mos u çuditni, do më thëmë, për këta rush dë dushat në makinë. Kështu që s'po shihet mirë. Pse nuk po shihet mirë? Si ka mundësi? Bi, më thua një qik përshikohet që unë ta di, ta kontroloj njërë internetin? Atëhere pra, këtë desha të thoja, që si ta bësh këtë gjë? Komunikimi. Pyetja tjetër, gjatë masturbimit, pse mendoj nga gjërat më të çuditshme para se të arrij në orgazm? Të shivare se qërë mendon, po nuk ka asgjë fare. Nuk ka në gjë të çuditshme, do më thënë që të mendosh për gjëra që janë paka shumë të pazakontshme. Nuk është e fenomen i padëgjuar. Shiko, mund janë gjatë asaj kohë shkon edhe në gjërat që janë tabu, sepse ato gjërat që janë tabu kanë atë qargjen, atë karikimin erotik, seksual, kështu që nuk është në një problemi matë. Në rrasë e i duke masturbuar dhe mendonë si kur po të shikon, kom shiu, hej, kush është që të gjykoj, kështu që nuk ka asnjë lloj problemi, do më thëmë, ose qaj kokë, në rrasë e ti arrim në pikën kulminante, në kënaqësinë tënde, pse duhet me ditë që se qarë po mendon, apo kanë do një gjë që është që është e çuditshme. Kush do ta di një gjë të tillë? Atëherë, pyetja tjetër. Jam 28 vjeç dhe asnjëherë nuk kam ardhur ose nuk kam kaluar orgazm as nga masturbimi dhe as nga seksi. A jam normale? Kjo faktikisht më bëhet shumë kjo pyetje. Hiqeni nga mendja që nuk jeni normale. Hiqeni nga mendja që nuk shkon diçka me ju. E di se është puna
nuk ka asgjë anormale dhe nuk ka asgjë që nuk shkon me ju. Është thjesht një lloj gjetja një balance midis stimulimit fizik dhe faktorit psikologjik. Do me thënë, ai fiksimi dhe presioni psikologjik që duhet pa tjetër të arish në orgazm, ajo ka një presion të jashtëzakonshëm dhe nuk të lë të çlirohesh. Pra ideja që unë ndesh atoja është, do me thënë, që faktori psikologjik është çelësi. Dhe më dëgjo me vëmendje se e di kush je, kështu që më dëgjo me vëmendje. Pra, faktori psikologjik është çelësi i kësaj gjëje. Pra duhet të relaksohesh, duhet të ndjehesh rehat. Kush ka komplekse që i vjen turp, janë të ndrojtur, nuk ndjehen mirë me veten e tyre, duhet të çlirohen patjetër nga kjo lloj gjëje. Pra, nuk e për të arritur kur, këtë ta kalosh këtë cak. Pra, në rast se nuk do çlirohesh emocionalisht dhe psikologjikisht. Dhe është më se normale, ka njerëz të cilët nuk kalojnë edhe në orgazm dhe është komplet okay me atë gjë. Do të thënë, megjithatë të duhet stimulimi fizik i balancuar me dhe duhet hequr ajo obsesion, ai obsesionin që kemi që të bëjmë seks që të arrijmë në orgazm. Nuk është, domethënë, sepse e kam thënë edhe një herë, ajo nuk është një vilin e are që do nisësh, është thjesht goal oriented. Domethënë, të arrish në qëllimin e caktuar e nis, do bësh këtë që ta marrësh qëllimin. Duhet të zhvishemi nga kjo gjë. Kjo është ajo që deshat toja, pra. Tjetër. A janë ëndrat e lagura orgazma? Unë faktikisht do bëj një video për këtë, për wet dreams, se ma kanë kërkuar shumë. Një nga projektet e mia, pra ROP, do bëj një për litarin, wet dreams, edhe kam plot të tjera faktikisht, po vizhgjëria ishte një nga tjera që ma kanë kërkuar shumë. Po, janë. Faktikisht, këto wet dreams ndodhin edhe meshkujve edhe femrave dhe faktikisht quhet rrjedhje e natës. Dhe faktikisht ke meshkujt është një lloj rrjedhje, pra që përmban edhe spermë. Po, thash edhe një herë, po janë orgazma dhe ndodhin edhe ke femrat edhe ke meshkujt. Kështu që po këtë do ta zgjeroj më tepër në një video vetëm për wet dreams. Normal, nuk shikoj tani shumë kështu, po më kanë humbur disa faktikisht. Atëherë, tjetër. Pyetja tjetër. Ka raste që unë dhe partneri nuk arrim në orgazm. Pra, të dy partnerët nuk arrin në orgazm. A është kjo gjë normale? E di se është puna, unë sa po e thash edhe për vajzat që nuk arrin të kalojnë në orgazm. Është ai duhet hequr ai presioni i madh. Duhet, është e para komunikimi, është eksplorimi, është ato lëvizje që ndjehen mirë, ato duhen përsëritur. Edhe në rast se keni bërë lëvizje që janë të gabuara, po keni parë tjetër efekt, do të thënë që kanë dhënë një stimulim, në rast është si puna e jazz, që u bë gabimisht dhe pastaj duke u përsëritur, nuk ishte më gabim, po doli një formë, një rrymë e re, pra, kështu që edhe ju kjo është, pra, duhet të eksploroni, ideja është të duhet të çliroheni nga ajo që seksi duhet bërë vetëm për të ardhur në orgazm, pra, i presioni, i fiksimi, është i tmeshëm, është mbytës dhe mbi të gjitha duhet merrni kohën e duhur. Kjo është, domethënë, sidomos për vajzat duhet koha e duhur për stimulim. Kështu që nuk është e pariparueshme kjo gjë. Pse më merr ka gjatë që të vi në qef? Për shembull, 20 minuta ose më tepër. 20 minuta nuk është shumë kohë e gjatë e dashur që të marri për të ardhur në qef, të garantoj. Me gjitha të mund të kesh ditë që vjen për 3 minuta, mund të kesh ditë që vjen për 1 orë gjysë, mund të kesh pasur raste që ke arsht me 3 minuta me një partner, po tani e të dik një partner tjetër ose partner e tjetër, kështu që prapra po të merë 1 orë gjysëm, por më beso që 20 minuta nuk është kohë e gjatë për të ardhur në qefë, është më se mjaftueshme, bile edhe më pak, edhe më shumë, jo më pak, edhe më shumë duhet të zgjas, pra, stimulimi dhe ardhje jote në qefë, pra, partnerit duhet të dedikoj më shumë kohë, unë e kam thënë është dy fishi i kohës të penetrimit, është ardhja në qefë e partneres. Kështu që tjetër, si ka mundësi që vetëm kaloj në orgazm nga përdorimi i vibratorit? Po pra, është e njëta pyetje si ajo vajza që ishte në të 20-at e vonshme,
që vibratorët janë krijuar enkas për këtë lloj stimulimi, kështu që është më se normale bën një punë të përsosur, domethënë në atë që bëjnë. Kur një vibrator, si të thuash, targeton pikën G apo stimulimin e dyfisht apo klitorin apo penetrimin e brendshëm, pra vibrator vaginal, vibrator klitorial, vibrator me vibrim të dyfisht, është më se normale që do vish pra në orgazm, sepse janë të përsosur në atë që bëjnë, janë të fokusuar tek ajo gjë që bëjnë. Pra, kështu që nuk është, domethënë, nuk është gjë e jashtëzakonshme dhe për mendimin tim nuk ka asgjë të keqe në rast se vjen orgazm me anë të vibratorit absolutisht. Përderisa kalon atë kënaqësi, përderisa e shijon këtë gjë, nuk ka absolutisht asnjë gjë të keqe, pra. Unë kam folur për këtë gjë. Dhe do flasë përsëri. A është ejakulimi i femrës një gjë e vërtet? Ejakulimi i femrës. Po. Është një gjë shumë e vërtet. Si e diun këtë dhe nga bazohem kjo gjë? Nga eksperienca ime personale, nga eksperienca e jashtëzakonisht qindra e mira njerëzve të tjerë që kanë eksperimentuar me një gjë të tillë. Madje edhe Aristoteli ka shkruar për këtë gjë. Ju mbushet mendja që ka shkruar Aristoteli? Hey, nëse ka shkruar Aristoteli, duhet ta respektoni sepse do jetë e vërtetë apo jo.